Shtyhet afati për dorëzimin e llogarive bankare pranë administratës tatimore për në datën 28 tetor, pasi data 26 është ditë pushimi. Administrata tatimore ka bërë me dije se këto të dhëna mund të dërgohen në mënyrë elektronike, ndërkohë deri më tani rezulton se vetëm 35.000 biznese i kanë dorëzuar të dhënat në këtë mënyrë. Atëherë, numri total i tatimpaguesve që duhet të plotësojnë këtë detyrim është rreth 55.000, por si që shpjegova pak më përpara, aktualisht kanë plotësuar nëpërmjet modulit të deklarimit elektronik rreth 35.000 tatimpagues dhe kemi ende edhe 4 ditë të tjera për të përfunduar afati ligjor. Sipas Rezana Çelmetës, dorëzimi të dhënave të llogarive është detyrim ligjor dhe bizneset që nuk e zbatojnë rrezikojnë gjoba që shkojnë deri në 50.000 lekë. Për tatimpaguesit që janë persona fizik, penaliteti është 25.000 lekë të reja. Gjithmonë flasim për persona fizik që e kanë detyrimin për të deklaruar. Tatimpaguesit që janë organizata jo fitimprurëse dhe të tjera të këtij lloji, penaliteti është 37.000 lekë të reja, ndërsa për tatimpaguesit persona juridik, penaliteti është 50.000 lekë të reja. Dhe ky nuk është një penalitet i cili do vendoset automatikisht nga sistemi, por do të vendoset nga inspektorët tatimor. Nga detyrimin për të hapur dhe deklaruar të dhënat e llogarisë bankare në administratën tatimore, përjashtohen vetëm personat fizik tregtar aktualisht të regjistruar, të cilët nuk janë të regjistruar për tatimin mbi vlerën e shtuar.